po dërgohen në reportin e radiologjisë. Këto pajisje mjekësore janë vetëm një pjesë e donacionit që të hënën i arriti qendrës klinike universitare të Kosovës. Me to, udhëheqësit e klinikave përfituese po thonë se do t'u lehtësohet puna. Veç mes të pajisit tani që në kanal për hartë pari kemi ne në radiologi, me të cilat do të ndihmojmë që personeli ynë dhe ata që bashkunojnë me ne emergjensat më letë të bartin pacientët për mes të në tre vinqeve. Të gjitha këto rëndi janë pjesë e donacionit prej 150.000 euro të Gjafer Balaj dhe qeverisë suedeze. E komuna e Obiliqit si përfituese e kësaj ndihme vendosi që një pjesë të saj të andaj për QKUK-n. Dhe ndihemi jashtëzakonisht mirë që nga ato pajisje që ishin në këtë donacion ishin edhe pajisje që sot o pak do t'i lehtësonin punën në këtë rast shërbimit intensive dhe radiologjisë. Për pajisjet ku përfshihen shtretër për pastrim, vinqa, karroca për persona të palevezshëm e gjëra të tjera, të lumtur janë edhe në kujdesin intensiv. Gjithsesi, neve kemi pas nevojë imediate për këto gjëra të cilat janë sjellë këtu te na, edhe do t'i fusim në përdorim më herë. Donë se pranuan se ndihma që morën do të përmirësoj shërbimet e tyre në QKUK, thanë se edhe me tutje ka nevojë për pajisje të tilla për ngritjen e kapaciteteve të tyre.